Komisionin e mbledhën e majtur me 21 janar të këtij viti, pa 2014, e ka shqyrtuar këtë ligj dhe i rekomandon Kuvendit të Kosovës të miratohet në parim për projektligji me numër 04L241, pra ligji për armë. I rekomandohet Kuvendit Republikës së Kosovës që ta kaloj këtë projektligj në parim, pra tashim lejoni edhe në emën të grupit parlamentar të përfundojë nëse më lejohet vlerësimin tonë, edhe grupi parlamentar i Lëvizjes vetëvendosje e ka trajtuar dhe ka shqyrtuar këtë ligj, edhe ne mendojmë që ky ligj plotëson një hapësirë ligjore, por një zbrazdi ligjore shumë të nevojshme dhe po ashtu edhe të ndjeshme për specifikat dhe rrethonat në Kosovë, pra është shumë i domosdoshëm dhe shumë i nevojshëm si ligj të jetë në Kosovë dhe ta plotësoj këtë hapësirë e cila ka ekzistuar deri më tani në Kosovë ose ka qenë e plotësuar pjesërisht. Por më lejoni vetëm edhe një herë të lexoj diçka nga projektligji i propozuar. Ky projektligj në përgjithësi trajton aspekte teknike shumë të nevojshme dhe është një projektligj voluminoz, por më lejoni në lidhje me këtë natyrën e punës të këtyre dy ligjeve apo dhe ligjit para pak të tani të lexoj vetëm një nen, pra ose vetëm një paragraf nga neni 2 i përkufizimeve, që ta plotësoj vetveten ato që thash më herët. Të përkufizimet neni 2 thuhet kështu pika, ne, por në pikë ne thuhet. Institucionet e autorizuara shtetërore të sigurisë përfshin Policinë e Kosovës, Inspektoratin e Policor të Kosovës, Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, Akademinë e Kosovës për Siguri, Shërbimin Korrektues, Dogonat e Kosovës, Agjencionin Periur të Kosovës, Agjencinë e Kosovës për Forenzik dhe operatorët e sigurimit në institucione shtetërore si dhe në institucione tjera të autorizuara të cilat mund të krijohen me ligj të veçantë. Dhe unë jam shumë dakord që me këtë ligj ose institucionet të cilat janë në ndomenë e Ministrisë së Punës së Brendshme, Ministria e Punës së Brendshme ka hartuar këtë projekt ligj për të trajtuar ato institucione që kanë në domenin e vet. Por unë nuk po ngri çështjen pse përmes Ministrisë së Mbrojtjes nuk furnizohet me armë edhe FSK-ja, po te përkufizimet, aty ku thuhet institucionet të autorizuara të shtetërore të sigurisë në Kosovë janë, edhe përmendet këto, nuk përmendet FSK-ja. Pra nuk thamë në pse ne nuk e furnizojmë FSK-n si Ministri e Punët Branshme, po pse është përjashtuar FSK-ja si institucion i autorizuar e sigurisë. Kjo është qështja, pra si e trajton qeveria Kosovës FSK-n, institucion i autorizuar e sigurisë, apo jo, këtu del që për qeverin e Kosovës nuk FSK-ja nuk është ende institucion i autorizuar i sigurisë në Kosovë. Në përgjithësi, pra në tërësi, ne e mbështesim në parim këtë projektligj, do të votojmë për, duke dhënë kontributin ton gjatë amandamentimit të këtij ligji.